Gazetar amerikan që kur ka nisur lufta në Ukrainë tha se Rusia nuk ka interes për zgjerimin e luftës dhe se nuk synon të sulmoj Polonin dhe Letonin. Në një dalje të rallë për mediat e huaja, dhënë gazetarit Tucker Carlson, presidenti rus Vladimir Putin tha se nuk është në interesat e vendit të tij zgjerimi i luftës. Për Rusin, tha ai, nuk është prioritet as Polonia e as Letonia, dy vendet kufi me ta. Ai shtoi se Rusia do të luftoj për interesat e saj deri në fund. Kjo ishte intervista e pare Putin me një gazetar amerikan, që nga pushtimi rus në Ukrainë gati 2 vite më parë. Kreu i Kremlinit tha se udhëheqësit perëndimor kishin kuptuar se ishte e pamundur t'i shkaktonin një disfas strategjike Rusis dhe po pyesnin veten se çfarë mund t'i bënin më pas. Ne jemi gati për këtë dialog, tha ai. Putin i bëri këto komente në një intervist më shumë se 2 orëshe me drejtuesin konservator të emisionit Tucker Carlson, për të cilin Carlson tha se ishte zhvilluar në Moskë të martën. Intervista u transmetua në tuckercarlson.com. Putin foli në rusisht dhe komentet e tij u përkthyen në anglisht. Ai kushtoi një pjesë të konsiderueshme të intervistës ankimit se Ukraina kishte qenë në prag të marrëveshjes për t'i dhënë fund armiqësisë në bisedimet në Stamboll në prill të 2022-shit. Por u tërhoq, tha ai, pasi trupat ruse u tërhoqën nga afër Kievit. E po tani le të mendojmë se si duhet ta ndryshojmë situatën, tha ai. Ne nuk jemi kundër kësaj, do të ishte qesharake nëse nuk do të ishte kaq e trishtueshme. Ky mobilizimi i pafund në Ukrainë, histeria, problemet e brendshme herët avon, do të rezultojnë në një marrëveshje. Udhëheqësi rus deklaroi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishin çështje të brendshme të ngutshme për t'u shqetësuar. A nuk do të ishte më mirë që të negocionim me Rusin? Bëni një marrëveshje, tashmë duke kuptuar situatën që po zhvillohet sot. Duke kuptuar se Rusia do të luftoj për interesat e saj deri në fund, tha Putin. Washingtoni, i cili i ka dërguar Ukrainës më shumë se 110 miliard dolar ndim, që nga pushtimi i Rusis në shkurt të 2022-shit, ka bërë të qartë se nuk ka interes të flasë për kushtet e Putinit. Presidenti rusu intervistua për herë të fundit zyrtarisht nga një media amerikane në tetor të vitit 2021. Në Këshillin e Sigurimit të OKB-s në mbledhjen e jashtëzakonshme u diskutua për situatën në Kosovë. Vučić tha se vendimi për dinarin është sulm ndaj popullatës serbe në Kosovë. Albin Kurti e quajti gënjeshtar, duke deklaruar se është Vučić që po bën spastrim etnik në Luginën e Preshevës. Albin Kurti i kundër të gjithëve në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, kryeministri i Kosovës mbrojti dhe fitoi argumentin në arenën globale lidhur me vendimin për dinarin serb dhe eliminimin e strukturave paralele serbe. Në seancë, presidenti serb Aleksandar Vučić e mori fjalën i pari, duke pretenduar se qeveria e Kosovës sulmon serbët për të bërë spastrim etnik. Me këtë deklaratë, tentoi që të justifikonte një kërkesë për kthimin e një pjesë të ushtrisë së Serbisë në Kosovë. Është e qartë se ndalimi i pagesës së dinarit, përkatësisht heqja e dinarit si mjet pagese, një numër të madh të banorëve i privon drejt për drejt nga mjetet elementare personale të jetesës. Për ta përmbledhur, me vendimin për ndalimin e pagesave të dinarit, Prishtina po pengon drejt për drejt funksionimin e të gjitha institucioneve sociale, shëndetësore, arsimore, kulturore dhe të tjera që u mundësojnë serbëve të sigurojnë vetes dhe familjeve të tyre nevojat elementare të jetesës. Kryeministri Kurti e nisi fjalën e tij para OKB-s duke i cilësuar si të rreme pretendimet për shkelje të drejtave të njerëzit ndaj serbëve që jetojnë në Kosovë. Kjo deklaratë vuri në siklet Vučić, i cili u duk i skuqur. Shefi i qeverisë së Kosovës tha se këto akuza po bën nga një shtet që sipas tij ka qeverisje autoritare dhe që ka kryer gjenocid në Bosnjë-Hercegovinë dhe Kosovë. Nuk është e befasishme se Serbia promovon jo vetëm gjenocid, por edhe në mënyrë të dhunshme po e realizon atë. Pasi opozitari serb Nikola Sandulović kërkoi falje për krimet serbe gjatë luftës në Kosovë, te varri një viktimë 7-vjeçare, Shërbimi sekret serb e arrestuan më herët gjatë muajit janar dhe rrahën derisa humbive dijen, duke lënë atë të paralizuar. Serbia refuzon dy obligime kyçe që të mos pengojë antarësimin ndërkombëtar të Kosovës dhe të mos respektojë integritetin territorial. Pas fjalës së Kurtit do të ishte rradha e përfaqësuesit të Rusisë që do të merrte fjalën. Në të gjithë retorikën e tij në një fjalim si të shkruar në zyrën e Vučićit,
Kosova akuzohej se po kërcënon jetesën e serbëve dhe po përpiqet me çdo kusht, sipas Rusisë, që të shqiptarizoj kulturën ortodokse në veri, ndaj duhet ndaluar patjetër. Sipas përfaqësuesit të Rusisë, Kosova kërkon të bashkohet me Shqipërinë, ndaj edhe po armatoset, notat e forta të Federatës Ruse të bënin të kuptoje se pse ndërkombëtarët kanë dënuar vetëm Kosovën deri tani. Ndërkohë, edhe sulmi në Banjsk ishte në qendër të vëmendjes. Përfaqësues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Britanisë së Madhe kërkuan nga Serbia që përgjegjësit të vijnë para drejtësisë. Ndërkohë, diplomatia nga Washingtoni kërkoi një fokus më të shtuar në drejtim të Kosovës, pasi siç tha ajo, po përballet me kërcënime që vijnë nga jashtë territorit Republikës. United States remains committed to peace and stability in the Western Balkans. Kryeministri Rama ka reaguar në lidhje me seancën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, të cilën e cilësoi si të pakuptimtë dhe se ky institucion është e qartë se nuk është vendi për asgjë që lidhet me Kosovën. Rama vjen më tej duke shtuar se si dy vende sovrane që aspirojnë antarësimin në BE, Kosova dhe Serbia duhet të përqendrohen plotësisht në dialogun e lehtësuar nga BE dhe të fokusohen në arritjen e marrëveshjeve për qarkullimin financiar, shërbimin postar, taksimin e dyfisht dhe të gjitha çështjet e tjera që përfitojnë jetën e përditshme të njerëzve të zakonshëm, duke siguruar edhe një të ardhme paqësore për brezat e ardhshëm. Ndërsa qëndrojmë pranë Kosovës në parandalimin e çdo kërcënimi të jashtëm, Shqipëria do të vazhdojë të theksojë leadershipit kosovar rëndësinë e koordinimit të ngushtë me aleatët e saj kryesor. Qëndrimi i palëkundur dhe i vazhdueshëm së bashku me ta tregon ndjenjën e vizionit dhe përgjegjësisë shtetërore, ndërkohë që çdo rast i qëndrimit të vetëm në rrugën e njohjes së plot e SB pozitën e vendit në sferën publike të marrëdhënieve ndërkombëtare, shkruan Rama në reagimin e tij. CNN ka analizuar intervistën e presidentit rus Vladimir Putin për gazetarin Tucker Carlson, duke nënvizuar se aty fitoi propaganda. Në atërfim, shefi i Kremlinit thot se Amerika nëzori gjindin nga lamba me bombardimin e ish Jugoslavis. Ishte një intervist ku fitoi propaganda. Kështu e analizon CNN rëfimin e presidentit të Rusis Vladimir Putin, të dhënë për gazetarin Tucker Carlson në rrjetin e tij mediatik Tucker Carlson Network. Shefi Kremlinit e nis intervistën duke deklaruar se Shtetet e Bashkuara lëshuan xhindin nga lamba me bombardimin e ish Jugosllavis, veprim të cilin e konsideron shkelje të kartës së Kombeve të Bashkuara dhe të drejtës ndërkombëtare. Përmendi sërish kërkesën për një rend të ri botror me pretendimin se balanca e fuqisë ka ndryshuar. Kur u bëra president në vitin 2000, mendova, në rregull, çështja e Jugosllavëve ka marrë fund, por ne mund të rivendosim marrëdhëniet dhe të hapim derën nga e cila Rusia po përpiqej të hynte, nënvizon Putin. Ai flet më pas për shanset e një lufte botërore apo bërthamore, për të cilën akuzon Perëndimin se po e kërkon dhe e nxit, siç thot, për të shtuar frikën nga kërcënimi imagjinar rus. Pyetjes nëse po shqyrton pushtimin e Polonisë, Letonisë dhe vendeve fqinje, u përgjigjet kështu: Kjo ndodh vetëm në një rast, nëse Polonia sulmon Rusin. Pse? Sepse nuk kemi asnjë interes në Poloni, Letoni apo ndonjë vend tjetër. Pse do ta bënim atë? Ne thjesht nuk kemi asnjë interes, është thjesht një kërcënim. Vladimir Putin në mesazhin e tij për Perëndimin e udhëhequr nga Shubat, thotë se Rusia nuk do të mposhtet kurrë në Ukrainë dhe kërkon nga NATO që të pranojë fitimet territoriale të Moskës. Përfundimin e konfliktit me Kievin e lidhi drejtpërdrejt me ndalimin e ndihmave amerikane për shtetin e Zelenskit, ndërsa foli edhe për raportet me Washingtonin, duke konfirmuar se nuk ka pasur asnjë komunikim me presidentin Joe Biden pas shkurtit të dy viteve më parë. Nuk harroj të theksonte vlerësimin e lartë për ish presidentin Donald Trump në atë që në vend të një interviste u shfaq si një nga monologët e tij klasik me pak pyetje nga gazetari. Në fakt, Vladimir Putin ligjëroi, bënte shaka dhe her pas here duke i egër, por jo me atë që kishte përballë. Tucker Carlson qeshi, dëgjoi dhe më pas dëgjoi sërish gjatë takimit të shumë përfolur të amerikanit me presidentin.
Qytetit është grabitur një dyqan celularësh. Ne do të lidhemi më njëherë me gazetarin e A2CNN Jul Kacapi për të mësuar të rejat më të fundit. Julit, përshëndes. Atëre, cilat janë informacionet e para, dinamika ngjarjes? Atëherë, një grabitje në nënkërcënimin e armës ka ndodhur pikërisht në rrugën Muhamet Gjollesha, bëhet fjalë për një biznes të celularëve. Një person bëhet fjalë pikërisht për këtë biznes, policia është ende në vendngjarje dhe po kryen ekspertizën për të parë nëse mund gjejnë gjurmë të mundshme të personit i cili ka hyrë pikërisht në këtë dyqan celularësh dhe nënkërcënimin e armës ose paktën ashtu siç thot policia e Tiranës. Të dyshuar një armë pistolet ka marrë rreth 15 celular. Ende nuk ose të paktën ashtu nga dëshmia që është marrë nga punonjësi i cili punonte në këtë biznes, bëhet me dije se janë marrë rreth 15 celular. Personi është i djalë i ri, ai ka qenë i veshur me një xhup të kuq dhe mbante në pjesën e fytyrës një shall. Për këtë policia e Tiranës, për çdo person ose për çdo individ që ka informacione se mund bëjt mundur identifikimin e grabicit të ofron dhe rreth 5.000 euro duke ruajtur anonimatin. Si që mund të shihni, policia, ekspertët ndodhen në vendngjarje, me sa duket kanë parë gjurmë gishtërisht dhe po mundohen që të marrin çdo lloj prove në këtë biznes. Ndodhet fare pranë hyrjes së Muslimshyrit. Grabitja ka ndodhur rreth orës 9:30 të mëngjesit, ka patrullat shumta policie në vendngjarje, por që kamerat e sigurisë kanë fiksuar vetëm një djalë të ri, i cili ka qenë i veshur me një xhup të kuq dhe në pjesën e gojës mbante një shall, ka hyrë në biznes në nënkërcënimin e armës, pistolet, kamar dhe celular. Rreth 15, paktën është dëshmia paraprake që është dhënë nga punonjësi i cili ka dhënë për policinë 15 celular, çka duhet thënë se bëhet fjalë për gati rreth 15 milion lekë. Megjithatë, deri tani policia nuk ka asnjë person të dyshuar dhe kërkon ndihmën e qytetarëve, duke ofruar 5.000 euro për çdo person që jep të dhëna lidhur me grabicin. Mirë, Jul Kacapi, falenderoj për raportimin. Hetimet për çështjet të nxehta si ajo e hakerave iranian apo ndërhyrjet në sistemin Teams nuk kanë dhënë asnjë rezultat. Prokuroria nuk ka mundur të gjejë organizatorët e sulmeve kibernetike, ndërsa rasti i cënimit të dhënave në sistemin e policisë së shtetit është prej muajsh në prokurori. Ngjarja ngjalli shqetësimin e SBA-ve, por sipas kryeministit dhe ministrit brendshëm, asgjë problematike nuk ka ndodhur. Një kohë që prokuroria shqiptare ka pezulluar hetimet ndaj grupit famkeq të hakerave iranian mbi ndërhyrjet në sistemet online verën e vitit 2022. Ndërhyrjet në sistemin Teams, për të cilat fillimisht u dyshua të kishte pasur ndërhyrje brenda policisë shqiptare, nuk ka ende një përfundim. Pas hakerave iranian dhe ndërprerjes së marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë dhe Iranit, akuza shqiptare nuk mundi të gjejë organizatorët. Edhe pse letërporositu dërguan në disa shtete, përgjigjet duken të largëta. Dosja e sulmeve mbërriti vetëm tek disa në punës shtetëror shqiptar, të dyshuar për shpërdorim detyre për arsye se nuk kishin përditësuar sistemet antivirale. Edhe historia e ndërhyrjes në sistemin Teams verën e vitit 2023, me sa duket do të ketë të njëjtin përfundim. Në gusht të vitit 2023, ngarkuari me punë i Shteteve të Bashkuara Martin McDowell, pas një takimi me ministrin e brendshëm Taulan Balla, vuri në dukje shqetësimet e SBA-s në lidhje me ndërhyrjen e raportuar në sistemin Teams në policinë e shtetit. Ai nxiti një hetim të shpejtë dhe të gjithanshëm dhe theksoi rëndësinë që ka mbrojtja e të dhënave vetjake e sensitive, përfshi dhe të qytetarëve amerikan në Shqipëri. Lëvizja që u mor më vonë drejt prokurorisë ishte kallëzimi i agjencisë mbikëqyrjes policore. Por paralelisht edhe ministri i brendshëm dhe kryeministri minimizuan situatën. Nuk ka asnjë arsye për të shqetësuar, nuk kuptoj pse i dërguari me punë pas ka bërë deklaratë për këtë gjë, ndërkohë që me ta ne kemi komunikim të vazhdueshëm dhe janë dhënë të gjitha sqarimet, kështu që s'ka asgjë. Domthon ajo ngjarja e rënd nuk ka ndodhur, se s'ka pas as mundësi të ndodhi, sepse në përpjekjen për të bërë backupin ka dalë që s'ka backup fare. Asni e dhënë
nga Timsi nuk ka rrëdhur dhe nuk ka pasur asnjë problematik. E vërteta është që një ekip i ri brenda drejtorisë përgjithshme të policisë ka marrë përsipër një ndryshim tërësor. Natyrshëm që ndodh që ata që janë larguar mund të kenë kritika, mund të kenë dhënë ankesa, mund ngrenë dhe dyshime për punën që bëjnë ata që kanë marrë përsipër këtë detyrë. Historia nisi me një email i cili u dërgua Shërbimit Informativ Shqiptar dhe medias për të denoncuar vjedhjen e të dhënave të sistemit Teams. Ky email u dërgua nga punonjës të policisë, teksa përmenden me emra ata që morën të dhënat. Sipas denoncuesve, zinxhiri komanduesi teknologjisë së informacionit në policinë e shtetit e ngarkoi të gjithë sistemin me një databazë të jashtme. Por për te i reagimeve të cilat opozita i lidhte dhe me dosjen Metamorfoza dhe përgjimet në platformat Sky dhe EncroChat, Agjencia e Mbikëqyrjes Policore e kallëzoi në prokurori rastin. Pas gushtit të vitit 2023 u regjistrua dhe procedimi penal për veprat e shpërdorimit të detyrës dhe ndërhyrjes së pa autorizuar kompjuterike. Por edhe pse kanë kaluar 6 muaj që nga ajo kohë, asnjë person nuk është ndaluar apo dënuar lidhur me rastin, i cili i bashkohet listës së atyre çështjeve për të cilat hetimet vijojnë. Kuvendi miratoi mes zhurmës ligjet me përjashtimin e lojrave të fatit, të cilët socialistët i hoqën pa një shpjegim nga rendi ditës. Mes simbolikës parave, miellit dhe vezëve, nga fultoria kuvendit erdhi edhe sulmi i demokratit Edi Paloka ndaj kryeministit Rama. Në sallë ishte kthyer edhe Lulzim Basha, i cili u largua bashkë me akuzat e demokratëve të tjerë. Revolta e demokratëve në parlament vijoi me mjete të reja. Një fërkim i domethënës me punonjësit e gardës në dyert të kuvendit e më pas 1 kg miell në drejtim të tyre. Në parlamentin e narkoregjimit ka dy rrugë. O opozita bën betejë, o pin kokainat aty atje brenda. S'ka rrugë tjetër. 26 deputetë të përjashtuar qëndruan në oborrin e parlamentit, pasi kordoni gardës ishte pozicionuar për të mos i lejuar që të hynin brenda. Në mungesë të tyre, stafetën e drejtuesit të revoltës brenda sallës e mori Edi Paloka. Rrisia e kësaj seance ishte se pas 5 muajsh u mbajt një fjalë në foltore. Po, por procedurë, po. Edi Paloka kërkoi fjalën si ish grevist i Uris në vitin 1991 për t'i thënë Edi Ramës se do të ketë fatin e busit të diktatorit 20 shkurtin e 33 viteve më parë. Ky që mendon sot se është i fortë, se ka arrestuar Sali Berishën dhe ka përjashtuar opozitën, ka marrë ca kukulla aty që i e purdha ta ulan balla, edhe se kur të vinë parlament, ta ketë qartë që unë se di se kur, nuk jam i sigurt se kur, për jam i sigurt që kur t'i vi dita, edhe i era shur dhe t'vi. Nuk ka parlamentu, dhe e sa të vendoset normaliteti, t'i e pëndrejtat kushtetu se opozitës. Lindita Nikola kaloi në proces votimi, pasi zhurmuesit u ndezën sërish. Në votim u hodhe dhe amendamenti Lulzim Bashës, i cili përmes ndryshimit të strategjisë së sigurisë kombëtare, kërkon që Shqipëria t'i jap 50 milion euro në vit ushtrisë së Kosovës. Zoti Basha, doni të merrni fjalën? Nuk doni ta merrni fjalën? Kartoni kuq nxori Bashën e deputetëve të tij nga parlamenti, ndërsa jashtë priste kori i rithemelimit. Në xhepat e deputetëve demokratë qëndronin disa kokra vezë, të cilat kishin një objektiv të qartë se ndaj kujt do të hidheshin. Pas aktit simbolik, kreu i grupit demokrat Gazmend Bardhi tregoi se si do të vijojë aksioni opozitar. Secili prej anëtarëve të grupit ka shprehur gatishmërinë për të shkuar në akte për shkallëzim, për fshir, ngujimin apo grevën e uris. Pas shpërndarjes së deputetëve, radhë u mbeti punojësve të administratës, të cilët nisën punën për të përgatitur sallën për seancën e ardhshme. Asilja konstruktive Lulzim Bashës nuk pati rezultat përpara kërtonëve të kuq të socialistëve. Në një komunikim të mëpasëm me gazetarët, Basha akuzoi majorancën se pozicionon interesin kombëtar, duke mos kontribuar edhe për sigurinë e Kosovës. Ai bëri thirrje për një armë pushim mes demokratësh.
teksa i quan show aksionin e krau tjetër demokrat, vet po përpiqet të luajë opozitarin konstruktiv. Majoranca i dha të njëjtin rezultat edhe Lulzim Bashës. 9 pro, asnjë abstenim nuk miratohet. Teksa detyroi të braktisë sallën plenare me rrëzimin e amendamentit të tij për strategjinë e sigurisë kombëtare. Akti sotëm është një lënje në balt, një braktisje, një detyre jo thjesht adetare, por kushtetuese. Një kohë jashtëzakonisht vështirë dhe të mbushur me sfida. Ky nuk është nga ato raste larg qoftë, ku themi mirë do ta shikoni se çfarë do ndodh për shkak të papërgjegjësisë tuaj. Dhe një të re. Në një seancë të gjatë pyetje përgjigje me gazetarët, vëmendja u rikthyet tek lufta e brendshme mes opozitarëve. Bashkë akuzon deputetët që nuk e mbështesin se aksioni i tyre është kundër interesave të Partisë Demokratike dhe po fuqizon majorancën. I thua të tjerëve që përpiqen të bëjnë misionin e tyre si opozitar, që jeni të shitur të blerë tek Edi Rama, ndërkohë që je ti që e ke forcuar Edi Ramën, je ti që e mban Edi Ramën. Je ti tubi oksigjenit Edi Ramës. Fëkon duart Edi Rama. Nuk ka nevojë fare të bëj asgjë, as i politik. Se politikën për Edi Ramën dhe kundër opozitës dhe kundër interesit qytetar e bëjnë këta. Ka ardhur koha t'ia themi këtë vetes. Por historia e tij opozitare është e pasur me aksione të tilla ndaj Edi Ramës. Pse sot Basha mendon ndryshe? Ne kemi pasur objektiva të qartë politik që kanë lindur si nevojë për të mbajtur përgjegjësi qeverinë. Cili është objektivi politik sot? Dhe ku janë në raport me ato objektiv politik? Dy kanë deklaruar. Objektivi i parë, komisionet hetimore. Çfarë kanë arritur? Ashpërsimin, përkeqësimin e ligjit për komisionet hetimore, pra fuqizimin dhe bërin më arrogante të qeverisë të kryeministrit. Së dyti, vonimi i reformës zgjedhore. Teksa qenë të gabuar, sjellën e ish-bashkëpunëtorëve të tij, nuk heziton të kërkojë një pakt të ndërsjellë me sulmimi. Nëse donte të bënte kushdo në opozit, një protest, ku do në përfshi gjithë faktorin opozitar, kjo zbët duke fol nga balkoni papës. Qofse duan që ne të bëjmë gjithë shka për të ngritur njerëzit edhe në protesta, duhet në rrath par të hartojmë një strategji që hargjon zero energji në luft me njëri tjetërin. Sigur asgjë tjetër, të pak të bëjmë një pakt armë pushimi me njëri tjetërin. Jo ti të rishë mërës nga mëgjesit dhe rindarë, duke sulmuar opozitën, për thajmë thua për protest. Kujtja thua këto? Kreu i Partisë Demokratike Zyrtare akuza hodhi edhe në drejtim të kryeministrit Edi Rama për aferën e inceneratorëve, duke ju referuar deklaratave të Arben Ametajt, i cili pohoi se ka marrë kërcënime me jetë. Dhe del dyshi thot njësh është pronari i inceneratorëve. Shera 34 që e themon, po prap interesi këtu është çfarë do thosh, ku do e lagu se lagu. Ish kryeministri Sali Berisha nuk do të mund të dalë nga arresti i shtëpisë për të shkuar dhe marrë pjesë në seancat plenare në parlament. Gjykata e posaçme refuzoi ankimin e bërë prej tij kundër vendimit të SPAK që i rrëzoi më herët këtë pretendim. Për avokatin e Berishës Genzi Gjokutaj, vendimi i gjykatës ishte një puç kushtetues. Porosia e Edi Ramës për të penguar Berishën në kuvend u realizuan nëpërmjet vendimit sotëm të gjykatës, e cila rrëzoi kërkesën tonë që të jepej leja që zoti Berisha shkonte në kuvend. Ky është një puç kushtetues për herë të dytë tek kësaj gjykate, shkelur kushtetuta dhe gjithë ligjet procedurale. As më shumë dhe as më pak gjykata dhe GKKOJ SPAK-u si aliat dhe partner në këtë proces kanë konceptin që zoti Berisha është një punëmarrës dhe si i tillë nuk mund të lejohet të shkojë në punë. Ndërkohë që kërkesa jonë ka një objekt krejt tjetër, zoti Berisha është deputeti i kuvendit, është i zgjedhur dhe pjesëmarrja në seanca e ka detyrë funksionale, detyrë të cilën nuk ka një vendim gjyqësor apo vendim të kuvendit që të mos e lejoj që të marrë pjesë në kuvend. U shpjegua gjëra edhe gjatë, veshve që s'dëgjojnë edhe syve që shikojnë, ata vazhduan në të tyren, ne do të vazhdojmë betejën tonë, edhe njëherë, edhe praktikat e Strasburgut, edhe të gjithë argumentimi që ne bëm, nuk arriti do të gjykata të konkludonte. Si që dini, këta kanë hyrë në këtë, në thënë, pa ndryshuar porosia e Ramës nuk ndryshon vendimi kësaj gjykate. Pasi gjykata i refuzoi kërkesën për të marrë pjesë në kuvend, kryeministri Berisha ka vijuar akuzën ndaj drejtësisë duke akuzuar për bashkëpunim me Edi Ramën.
Sipas tij, ekspertët që denoncojnë ndërhyrje në sistemin tim sot po ndiqet nga prokuroria e posaçme. As kush mos mendoj se do vi dikush nga jashtë të kap për zverku hajdutët tanë qeveritar, por me që jam këtu, as kush mos besoj se skapistët, duman dhe krajat dhe antarë të tjerë të kësaj organizate kriminale që quhet skap do japin, do bëjnë ligjin për kryer hajdutin Edi Rama dhe hajdutët e tij. Jo, ata po vjedhin së bashku me ta një ekspert guximtar. Denoncoj të rënë balën se volin dhenët e Timsit dhe Edi Ramën. A e dini ju se sot kë njeri, sot kë burë guximtar, patriot, ndiqet nga skapi se u çori maskën Edi Rams të rënë balës dhe skapizet e ti. Greuni qytetar, bashkohuni me ne. 20 shkurtë është ditë e madhe. Është dita e kushtrimit kombëtar, e protestës kombëtare, e revoltës kombëtare. Greuni të lebetisim tiraninë e krimit. Kryeministri Edi Rama gjatë takimit me komunitetin shqiptar në Luksemburg e bëri të qartë se vota e migrantëve për zgjedhjet e ardhshme parlamentare është e vështirë të realizohet. Shkak për krehun e qeverisë shqiptare lidhet me mungesën e të dhënave të plota të shqiptarëve që jetojnë jashtë. Vota e migrantëve nuk është çështje dëshira apo vullneti nga ana jonë se ne duam, po është çështje e bazës së dënave. Ne nuk kemi akoma sot një regjistër të popullsisë në emigracion. Edhe pse kemi bërë disa tentativa, nuk kemi arritur, sepse siç jemi ne shqiptarë, domethënë që kur vjen puna për t'i bërë gjë, edhe për të bërë pasaportën tonë ose kartën e identitetit, shkojmë me dum atë ditë, në momentin kur na duhet, se dum bën diçka, po kjo çështja e bazës na pengon shumë për ta bërë procesin e votimit të emigrantëve. Komisioni për reformën zgjedhore vazhdon mbledhjen online, ndërsa në këto momente po dëgjohet shoqëria civile dhe më saktësisht Gerta Meta nga Shoqata për Kulturë Demokratike. Në lidhje me koalicionet parazgjedhore ka qenë një diskutim shumë i madh që ju parti politike jeni ankuar vazhdimisht, ndoshta jo dy partitë kryesore, por më tepër partitë vogla dhe nga konsideratat që ne kemi me dhe biseda që kemi bërë ndoshta edhe me përfaqësues të këtyre partive të vogla, ata kanë shprehur se një shqetësim shumë të madh. Dhe ndoshta meqenëse është një çështje ligjore, mundet të rikthehet dhe mund të reflektohet në komisionin e reformës zgjedhore apo në kodin zgjedhor. Në lidhje me mënyrën se si sistemi rajonal apo sistemi kombëtar, ajo që na shqetëson neve si aktor apo si vëzhgues vendor, ne duam që pesha e votës së qytetarëve të gjejë vendin e vet, edhe të ketë një lloj situash, mos shkojë asnjë votë e qytetarëve shqiptar dëm. Domethënë mos të ripërsëriten ato situata që në disa zona me 35.000 votues dalin një ose dy deputet, 4 deputet dhe me 100.000 të tjera dalin më pak. Pra, të ketë një lloj dëshire nga ana e partive politike që të ketë një lloj kalkulimi që të gjithë votat e qytetarëve që votojnë të shkojnë në partitë që ata duan edhe besojnë më shumë. Thembra e akilit të reformës zgjedhore që besojnë e gjithë bien dakord është financimi partive politike. Patjetër që kemi pasur situata edhe diskutime që e kanë prekur mënyrën se si qarkullojnë parat në proceset zgjedhore në Shqipëri, dhe ndoshta është momenti që të ndalohen
rreptësisht të forcohen ndalimet për financime me hije të treta, të cilat nuk deklarohen dhe nuk kanë asnjë lloj transparence dhe ndoshta edhe të shkojnë në shpërsimin e penaliteteve. Se jemi mësuar deri tani kemi vënë tavane, kemi vënë ku diun limite, por gjithmonë ka pas abuzime. Kemi thënë që ato llogarit bankare qoftë subjekteve zgjedhore apo qoftë kandidatëve të deklarohen jo një javë para zgjedhjeve, por diçka më shumë, që të kuptohet se si lëvizin, sepse në fund fundit kur bën fushat zgjedhore ti nuk e bën për një javë planin, por e ke menduar kohë më përpara. Kështu që gjitha lëvizjet dhe të ardhurat dhe shpenzimet të jenë të qarta dhe me afate konkrete për sa i përket për të ndihmuar pra transparencën e financimit të partive politike. Shqetësimi shumë i madh për patronazhistët, për burimet shtetërore, për përdorimin e burimeve njerëzore në fushata elektorale, si një çështje që e ka prekur standardin e zgjedhjeve në Shqipëri dhe nga procesi në proces vazhdimisht janë bërë tentativa për ta përmirësuar edhe pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që sjellja performanca e qeverisë të ketë disa kufizime, të ketë disa parandalime që edhe janë Të sëmurë të pamundur ekonomikisht dhe të pafuqishëm të ndryshojnë jetesën e tyre, familja Zani në lagjen Ngërhog të Gjirokastrës rrezikon jetën duke jetuar në një godinë gërmand. Me tavan që bien dhe ku vende mund të shquash edhe qiellin, antarët e sëmurë të kësaj familje rezistojnë me shpresën se pushteti vendor do të sigurojë një ambient më njerëzor për të jetuar. Kjo godina afro 100 vjeçare, e ndërtuar që në kohën e luftës nga Austria Italiane, në lagjen Gërhot të Gjirokastrës, sot nuk është e denjë asë si relike. Por, si për ironi të fatit, ajo është banesa e familjes Zani, e përbër nga tre antarë, të cilët nën këtë gërmadh përpiqen të mbijetojnë. Far bie dhe fryni ashtë, bie dhe fryne dhe brenda. Familjarët me legena e tepsia dhe me çdojen të mundshme përpiqen të presin pikat e ujt që kullojnë gjithandej. Nuk do shumë inspektim që të kuptosh që brenda këtyre mureve nuk mund të jetohet. Por familja Zani duket se po sfidon këtë konstatim me shpresën se të paktën pushteti vendor do t'i japë ndonjë zgjidhje. Situata s'ka nevojë për reklama, është gjë që duket... Nuk jetohet, që bje jashtë po bje brënda. Edhe është në një mënyrë katastrofe e kjo. Rrezik të nazaj dhe neve. Jemi cenosur në këtë problem këtu. Buri ka kaluar një trompoz në kokë dhe unë jemi murajit cerebrale. Jemi ankuar kudo, të kryetari, të prefekti, të kjo emergjenca. Asë një gjësë është bashkë. Jetojmë në ujë. Edhe pse një grup ekspertësh nga emergjencat civile të bashkisë Gjirokastër ka inspektuar godinën në fjalë, duke dalë në përfundimin se banesa është tërsisht e pabanueshme e madje rrezikshme për të qëndruar nën të, sërish kjo familje nuk ka përfituar as bonusin e qeras dhe as nuk janë transferuar në një ambient tjetër më të sigurt. Më ngjeshëm në shkurt çelë thirrja për vitin 2024 për mbështetjen e startupeve në buxhetin e shtetit janë parashikuar 3 milionë euro për këtë vit, nga cilat pritet të përfitojnë rreth 50 deri në 80 startupe. Megjithatë janë bërë hapa para në drejtim të mbështetjes së ideve që mund të kthehen biznes. Në Shqipëri vetëm 1 në 10 ndërmarrje startup arrin të mbijetojë dhe të jetë i qëndrueshëm në treg. Për çdo të ri, student, shtetas shqiptar apo i huaj që ka një ide biznesi, qeveria ka vënë në dispozicion 3 milionë euro këtë vit. Thirrja që do të nisë më 16 shkurt, do të mbështesë 50 deri në 80 propozime për sipërmarrje në faza të ndryshme zhvillimi. Fenomeni startupit është nuk mjafton të kesh një ide të bukur, por don dhe një mbështetje financiare. Ata që janë në fazën e idesë do të mbështeten maksimalisht me 1.5 milion lek. Për idet e materializuara që kanë aktivitet mbi një vit, do të vihen në dispozicion maksimalisht 4.5 milion lek, ndërsa sipërmarrjet e konsoliduara, por që ende kanë nevojë për mbështetje financiare, do të jepen deri në 9 milion lek. Po cilat janë fushat ku aplikantët do të kenë më shumë përparësi për të përfituar mbështetje financiare?
Kemi politika që në qofë se zbatojë realisht janë politika mbështetëse shumë të mira, por duhet shumë kohë derisa zbatimi të jetë i plot. Dhe në një zbatim të plot, sigurisht që këto startupe do të gjejnë mbështetjen për të cilën realisht ka nevojë për të krijuar një stabilitet dhe një qëndrueshmëri në tregun kombëtar dhe ndërkombëtar. Megjithëse janë bërë hapa para në drejtim të mbështetjes së ideve që mund të kthehen në biznes, në Shqipëri vetëm 1 në 10 ndërmarrje startup arrin të mbijetojë dhe të jetë i qëndrueshëm në treg. Ne kemi dhe fakte në Shqipëri që ka nga ata që janë rritur, janë zhvilluar, kanë marrë investime dhe pastaj kanë marrë investime në institucione të ndryshme financiare internacionale dhe kanë vazhdu, do me thënë, jashtë. Për të përfituar nga fondi në dispozicion, ata që aplikojnë duhet të vetë deklarohen si startup dhe të pajisen me pasaport që vërteton këtë status brenda datës 15 mars. Kombëtarja shqiptare mësoi kundërshtarët e edicionit të ri në National League në shortin e hedhur në Francë, goglat rezervuan edhe njëherë kundërshtarët vështirë për kuq. Thank you.